Përshëndetje dhe mirë se vini në kanalin ton të YouTube-it. Në këtë video do t'ju tregojmë se si të regjistroheni në portalin qeveritar e-Albania. Me datën 1 maj 2022, qeveria shqiptare vendosi mbylljen e të gjitha sporteleve fizike të institucioneve shtetërore. Të gjitha shërbimet do të ofrohen online nga portali qeveritar e-Albania. Tani nuk ka më nevojë të rrini të humbisni kohën tuaj në radhë. Pa asnjë kosto, pa vula, pa korupcion, e gjitha falas. Shteti elektronik tani në dorën tuaj. Që kur është krijuar dhe ka dalë në treg, e-Albania ka njohur vetëm rritje të përdoruesve të saj. Portali që çdo shqiptar, herët ose vonë do t'i duhet ta përdor. Në mënyrë që të përfitoni shërbimet elektronike të ofruara nga portali qeveritar e-Albania, duhet të jeni fillimisht të regjistruar në portal. Pasi të jeni regjistruar në portal, do keni mundësinë të merrni të gjitha shërbimet që ofrohen online. Shërbime si certifikata elektronike, njësimi i diplomave, karta shëndetit, vërtetim pensioni, dëshmi penaliteti dhe shumë të tjera. Hapi i parë. Hapim një shfletues interneti. Në rastin ton, është Mozilla. Por mund të jetë çfarëdo lloj shfletuesi tjetër, nuk ka asnjë rëndësi. Hapi i dytë. Lart, te kryefaqja shkruajmë e-Albania, pastaj shtypim butonin Enter. Në Google do të shfaqen të gjitha rezultatet, pasi Google është motori i parë i kërkimit në internet. Ne zgjedhim të parën, pra www.ealbania.al. Hapi i tretë. Klikojmë të regjistrohu. Pastaj do na kërkohet të provojmë që nuk jemi robot. Shkruajmë të dhënat siç na shfaqen në foto, pastaj klikojmë vazhdo. Hapi i katërt. Plotësoni të dhënat e përdoruesit. Te kodi i përdoruesit, shënoni numrin tuaj personal të identifikimit, të cilin e gjeni në pasaportën apo kartën tuaj shqiptare të identitetit. Plotësoni datën e skadimit të kartës së identitetit, të cilin e gjeni në kartën tuaj të identitetit. Vendosni një fjalë kalim, të cilin do ta përdorni për të hapur llogarinë tuaj në portal. Fjalë kalimi duhet të mos fillojë ose mbarojë me hapësira, si dhe të jetë minimumi 7 karaktere i gjatë. Riplotësoni fjalë kalimin. Shënoni adresën tuaj të emailit, në të cilën do të vinë të gjitha lajmërimet nga portali e-Albania. Kujdes! Adresa duhet të jetë aktive, të shkruhet saktë dhe të përdoret për regjistrimin e vetëm një përdoruesi. Shkruani numrin tuaj të celularit. Kujdes! Numri i celularit përdoret për regjistrimin e vetëm një përdoruesi. Zgjidhni një pyetje sigurie dhe një përgjigje për të. Kujdes! Mbani mend përgjigjen e pyetjes së sigurisë, pasi ajo do ju kërkohet automatikisht në rast se harroni fjalë kalimin. Plotësoni të dhënat tuaja personale. Emri, atësia, mëmësia, mbiemri, datë lindja. Por kujdes, ato duhet të jenë të sakta dhe të përputhen me të dhënat në regjistrin e gjendjes civile. Nëse keni karaktere si apo q, sigurohuni që t'i shkruani saktë. Kliko te kutia ku thot: Unë miratoj përdorimin e të dhënave të mia personale nga portali qeveritar e-Albania. Pastaj kliko butonin regjistrohu për të vazhduar me hapjen e fundit të regjistrimit. Hapi i 5. Menjëherë në telefonin tuaj do t'ju vijë një kod regjistrimi 4 shifror.
të cilin duhet ta shënoni brenda 2 minutash për të përfunduar regjistrimin me sukses në portal. Tani mund të keni akses në të gjitha shërbimet që ofrohen nga portali e-Albania dhe t'i kryeni ato në çdo kohë.